O Zot, kur e krijove ti me dashuri gjithësinë, na bekove dhe ne, popullin e gjithë Shqipërinë. Por djalli i zi që mban çdo ves e çdo të ligë, për të shkatruar vendin, ai hyri në politikë. U fut hipokriti, e bëri fole, e na u betua për qiell e për dhe. Disa i afroi e i bëri miq, ata që e kundërshtuan dolën armiq. Menduam se shpëtuam nga regjimi i egër, por thellë e më thellë po na hyn thika në zemër. Ja, disa bitë tanë u bënë politikanë, po i votuam ne. Thanë janë të rinj, do mësohet, e po gabuan s'ka gajle. Të majtë e të djathë janë si ne e do punojnë për me. Kështu thanë dhe partitë. I jemi për popull e për atë. O Zot, po pse u stulën këta qafira si demon të pështira, me premtime e mashtrime kundër nesh bën çudira? Të gjithë na gënjyen e thanë, ju sigurojmë ne se vetëm ne do ta futim Shqipërinë patjetër në BE. Ja, bitë tu o popull, të gënjyen, të vodhën e të ropën, fjalë të bukura të thanë, e më pas ta bën gropën. O, çudi, të na duan të huajt, neve dhe batanë, më shumë se këta që janë bitë tanë. Nuk i njihnim për ignorant universal, jo, as nuk i dinim për mizor fanatik. Nuk pyesin këta, as për Zot e as për popull. Na dolën pa shpirt, pa cip e të pangopur. Dhunojnë njëri tjetrin me inat, intriga e urrejtje. Kërcënojnë vëllain e tyre me burke me vdekje. Jetë pa shkollë, ju gjetë fjala në gryke, sot janë orator ata që ishin qyryk. Me diploma falso, u bën të parë të vendit, kanë makina luksi dhe bëjnë ligjet e kuvendit. Nga mësimet, iknin, kur i shpinin për dore, ka rrezik që tani e mbaruan shkollën fillore. Zgjohu o popull, po nuk je i Zoti a derzi të zgjedhësh një kuvent dhe një qeveri me bura me mend e jo si këta palavi, që ta bëjnë shtet atë dhe utonë Shqipëri. Dihet që zanati më i vjetër në botë është kurva politik, po kur bëhet nga të pashkollët, bëhen grupe me bandit. Kombi i mban i duar troket e i quan babalar, për mashtrime s'ke shotua, janë usallar të parë. Shqipëri, bitë tu më të mirë,
të larguan vërtet. Këta që janë këtu çdo ditë ka ca pyeten për pushtet. Po, si mund t'i quaj bitë tanë këta sharlatanë? Gati janë të na shqyejnë e të gjallë të na hanë. O, Zot, po jetojmë në vuajtje e për i bret. Ne do vdesim të varfër, ata të pasur deputet. Me para mbushën xhepa e prodhën botën, ne i shajmë, nuk i duam, e prapë u japim votën. Vëllezër, kudo jetoni, jeni shqiptar, mos keni turp ta thoni. Në çdo shtet ku do punoni, atë dheun tuaj mos e harroni. Po e mohuat edhe ju vatanë, kini mohuar nënën e babanë. Ne jemi krenar, kur dëgjojmë mirë për ju o shqiptar. Or, ka disa që na vinë rallë e për vendin nxjerrin vrem. Thonë, si rroni këtu? Ky vend ka mbaruar, është ferë. Jo, s'mbaron kur Shqipëria. Bota këtë ta dije mirë. Se e mbani gjallë poetët, bitë e saj të fjalës së lirë.